Atmosfere festive kudo, në çdo qytet ka nisur të ndihet atmosfera e festave edhe pse duhen ende ditë nga krishtlindjet dhe ndërrimi i viteve. Mbrëmjen e djeshme janë ndezur dritat e pemës, duke çelur zyrtarisht javët e festave të fund vitit. Atmosfere festive kudo, në çdo qytet ka nisur të ndihet atmosfera e festave edhe pse duhen ende ditë nga krishtlindjet dhe ndërrimi i viteve. Mbrëmjen e djeshme janë ndezur dritat e pemës duke çelur zyrtarisht javët e festave të fund vitit. Në çdo qendër të qytetit si në Elbasan, Cerik, Belsh, Gramsh dhe të tjerë, do të mbizotërojnë ngjyrat shumë ngjyrshe që simbolizojnë festat e fund vitit. Në ndezjen e dritave të pemës së madhe dhe dekorit të bukur, fëmijët shihen të gëzuar duke ndriçuar edhe më shumë këtë mbrëmje. Festat dhe zbukurimet në qytet më së shumti i gëzojnë fëmijët. Ndaj dhe dekorit nuk i mungojnë lodrat dhe argëtimet për ta. Sheshet dhe rrugët kryesore janë stolisur nga drita shumë gjyrshe, ndërsa pema tradicionale tërheq vëmendjen më të madhe të fëmijëve. Edhe pse temperaturat janë disi të ulta, qytetarët dhe fëmijët kanë mbushur plot sheshet për të parë ndezjen e pemës tradicionale, që simbolizon ardhjen e vitit të ri, e cila duket se shkëlqen të gjithë qytetin.